Vladimir Putin ka shpërthyer ndaj perëndimit në fjalimin drejtuar kombit. Ndërsa lufta në Ukrainë po hyn në vitin e parë, presidenti rus ka siguruar se do të arrijë të gjitha qëllimet hapasapi, edhe pse pranoi se Rusia po kalon momente të vështira, por më pas ai bëri një kthesë dhe u drejtua vendeve perëndimore. Më duhet të përsëris, janë ata që nisën luftën dhe ne kemi përdorur dhe po përdorim forcën për të ndalur atë. Ne po mbrojmë jetët e njerëzve, shtëpitë tona dhe synimin e Perëndimit, që është dominimi i shfrenuar. Ata kanë shpenzuar tashmë 150 miliardë për të ndihmuar regjimin e Kievit. Kreu i Kremlinit ka paralajmëruar testimin e armëve bërthamore, por ka theksuar se Rusia nuk do t'i përdore para. Nëse e bëjnë Shtetet e Bashkuara, atëherë duhet jemi gati. Barazia strategjike nuk duhet të shkelet, ka shtuar Putin.